Gjykata kushtetuese riceli sot seancën plenare mbi çështjen e parkut kombëtar të Butrintit duke marrë në shqyrtim dokumentacionin me dyert të mbyllura. Pasi dëgjoi palët në seancat e mëparshme, gjykata e kishte mbyllur shqyrtimin gjyqësor, por me një vendim të pazakonshëm në fund të janarit, ajo e riceli seancën duke i kërkuar Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore që të sillte edhe raportin përfundimtar të misionit përbashkët të UNESCO ICOMOS për Butrintin. Gjykata e rinisi seancën e shqyrtimit dokumentar sot nga mëngjesi me dyert të mbyllura. Ndërsa zëri Amerikës mësoj se gjykata administroj provat, mbylli shqyrtimin gjyqësor mbi bazën e dokumentave dhe tashmë është të rrequr për të marrë vendim, i cili do të dalë brenda afateve ligjore. Një grup prej 36 deputetësh e cilëson se të papajtueshëm me kushtetutën dhe akte ndërkombëtare, ligjin mbi administrimin e një pjese të parkut kombëtar të Butrintit bazuar në një marrëveshje mes Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit. Ata e vunë në lëvizje gjykatën kushtetuese e cila pasi dëgjoi palët kërkoi dhe raportin e UNESCO-s, i cili nuk ishte publikuar pasi pala shqiptare nuk dha pëlqim, por u ishte dorëzuar autoriteteve shtatorin e kaluar. Në raportin e monitorimit nga UNESCO shpreh shqetësimi thellë për ndryshimin e kufive të parkut kombëtar të Butrintit nga qeveria shqiptare me heqjen e 600 hektarëve pa dijeni dhe miratimin e organizatës. Ndërsa sipas një verifikimi të zërit Amerikës me dokumentat zyrtare, jashtë kufive të parkut kombëtar janë lënë 802 hektar. UNESCO-ja është kritike edhe për modelin e ri të menaxhimit qytetit antik të Butrintit të njohur si zona A3 për një fondacioni të krijuar nga Ministria Kulturës dhe nga ADF-ja. Misioni UNESCO-s ka kërkuar që Ministria Kulturës të ruaj autoritetin e shtetit palë për Butrintin, ku organizata kërkon përgjegjësi shtetërore në përputhje me standardet botërore të vendosura nga UNESCO. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Blendi Gonxhe, publikoi një reagim të mërkurën në emër të institucionit të tij një ditë përpara seancës gjykatës kushtetuese, ku theksoi se roli qendror i shtetit jo vetëm nuk do të zbehet në formën e re administruese, por do të jetë garantues i saj. Por shteti palë nuk ka më autoritet për një periudhë 10 vjeçare në zonën A3 ku gjendet qyteti antik, pjesa më e rëndësishme e Butrintit, pasi kjo zonë do të administrohet nga fondacioni bazuar në marrëveshjen e Ministrisë së Kulturës dhe ADF-s. Ministria premtoi edhe ngritjen e komitetit të koordinimit të parkut kombëtar të Butrintit. Në reagim thuhet se grupet e interesit dhe komunitetet vendore mund të përfaqësohen në bord me statusin e vëzhgusit për të rritur transparencën. Por Ministri Kulturës ka vetëm një vot në bordin e drejtorëve të fondacionit të përbërë nga 5 antar, të cilët kanë fuqinë e tyre vendimarse. Ministria Kulturës edhe drejtorin ekzekutiv të fondacionit e ka përzgjedhur një shtetas të huaj të panjohur më parë për rrethet e studiuzve, arkeologëve dhe restauratorëve që kanë punuar në Butrint. Për herë të parë që nga viti 1997, kur Shqipëria u përfshi nga trazira kaotike, Butrinti rrezikon sërish sipas specialistëve të trashëgimisë që të përfshihet në listën e pasurive botërore në rrezik. Për Serinë Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.